Nuk janë fjalët ato që e bindin diken, mi dashnin që ti ke për te. As fjalët e dikuj tjetër nuk të bindin ty për dashnin që ka ndaj teje. Janë do fjalë më të bukra, të cilat kur fliten përmend mesin pavdekshme që janë gjestet. Gjestet janë fjalët më të forta, prandaj edhe lutja është një çështje gjesteve, është një hapje zemrët. E në mënyrë konkrete, është edhe një shfaqje e lirisë mbrëmshme. Tek e fundit, në kjo se ti kërkon diçka dikujt, nuk je tu ja kërku si ti ishte i huaj apo si ti ishe ti i huaj, por je tu ja kërku pse të njef, e pse e njef, pse i beson, e pse të beson. Është një marrëdhënie e tillë. Prandaj është një hapje zemrët. Lutja aty hyn është një hapje zemrët. Unë s'kam frikë marrë me hap zemrën për bëhtë jetë. Unë thamë që shka, por prapë e lanë dorën tane, e di se ti ke me mdojnë ma shumë se të shkërkoj.